Jemi të kthyer në studio të ndërruar shikues, edhe do të lidhemi me fizikantin zotrin Drinër Cocaj, që e kemi në lidhje të drejtë për drejtë, edhe do të flasim për angazhimin në projektet e NASA-s dhe në dizajnimin dhe hulumtimin e tokave të reja në univers. Zotri Cocaj jeton në Cyri, edhe besoj që në apo në Washington, më falë, se Cyri ju Washingtoni ofër, po e kemi këtu në Cyri të shkruar, kështu që mendova që është në Cyri. Besoj shumë që zotrin Cocaj e kemi në lidhje dhe do ta fillojmë intervistën me të. Shpresojmë shumë që është gati edhe po e shoh. Zotri Cocaj, përshëndetje. Përshëndetje. Fillimisht thash që jeni nga Cyri, jetoni në Cyri, po ti nuk jeton në Cyri, jeton në Washington apo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe na trego fillimisht për historinë tënde, çu ke shkuar atje si fillove me u marrë me fizikën përgjithësi, më pastaj do flasim edhe për projektet, po edhe hulumtimet që ju jeni duke i realizuar. Fizika gjithë më ka interesu, të ashtë për si thmime, më të thonë drejt. Tone, jëmë shkun, jëmë së kom studiu më falë në Lozanë, aty në onën franceze të Zvicrës, në fillim. E kom bo bachelorin aty në fizikë. E tëni kom studiu në Cure, në Cure e kom bo masterin, e kom kry vjetë, e kom studiu fizikën, apet general fizikën, edhe e kom pas shansen tëni gjatë masterit, gjatë temes masterit, me punu me një njëtë njësës, edhe i ka pëlqyt ashtë besoj puna jeme, tema, edhe tëni më ka propozu me ardhë në Amerikë për një vjetë me punu në projekte të njësës. Mirë, për qëfar projekte bëhet fjallë? Besoj që një djalë i ri nga vendi unë të shkon atje, besoj shumë duke ditë që NASA është kulminacioni për gjithë fizikantët jenë në një mu shumë të re edhe një farë forme edhe kemë ri, edhe po e më ri në atë ëndrën tëndë, se qëllimin tëndë, po si po funksionon në gjithë kjo përvoj, po e quj? Tashtë projekte i NASA-s, tashtë ka shumë projekte, po në një projekt është i NASA-s me zbulu planete tjera që e kanë karakteristika se kur toka, që nuk janë shumë të mdoja, që nuk janë shumë lërgë për yjet që janë ty, për yjet vetë në falë, nuk janë shumë ofër që i kanë karakteristika se kur toka, dhe me thonë, tashtë jemi në fazë ku dojmë me bo teleskopa 3, që kanë mu mëllëshu në hapsirë në vitet 2014, sot është faza dizajnit që aty në teleskopa, edhe me që ata teleskopa mundohem të zbulojmë planetet tjera, që i thirëm exoplanetet, sepse silën rrëth yje tjera, edhe me atë dritë që mundohem me analizu, ajo drita që në vjenë prej planetit që përshohin me teleskopa që kemi po në vitet 2014, qatë dritë mundën me analizu edhe me ditë a ka oksigen në qatë planet, a ka uj, a ka elemente që jeta ka nevoj për mu zhvillu. Mirë, qysh është përvoja me ulumtu edhe besoj me dalë me një rezultat që ti si fizikant, besoj që është një djenë kështu e mirë, kur në fund puna shpërblet, edhe besoj që gjatë gjithë ditës, po edhe gjatë gjithë kohës e bën përpjekjen maksimale për me arrit qëlimin. Po në këtë rast, cili o qëlimi ytë si fizikan? Tashtë qëlimi jam, tashtë këtu në NASA, është për tashtë me marë eksperiencë edhe me bo qëtë projektin e dizajnë e teleskopit, se kena shumë disa dizajnët për teleskopa të ardhshëm. E për veti kështu si personal, e kom qëllimin veç me mësu, me dit, mu interesu për shkencë, edhe mi interesu edhe tjere për shkencë. Ta është njerëzin akshyri nësot për shemë. Mirë, atje është edhe pranvera Hyseni është, e kemi pas në lidhje të drejtë për drejtë, edhe ajo ka projekte ndryshme, kështu që njëve në akëzëm fakti që ka shumë të ri edhe që po përparojnë, po sidomos ka projekte të tila të nësës.
Po që fëse i këthejemi edhe një herë projektit, si është prit atje, besoj që nuk je vetëm, ki bashkëpunëtor që punën e bashkë edhe besoj që e bëni më të mirën për ta realizu atë që thatë edhe ju, u lëmtimet që me arte përgjigja sa më shpejt. Po, këtu që këtë projekti teleskopit tash na punojnë në mija veta, këtur ka shkencëtarë, ka inxhinierë, punojnë për qëtë mision që është long term, që shë me thonë tash që. Edhe tash të... Po, tash të... Ne janë, unë e jam adin tash të, me thonë, kontriboj sa po muaj në këtë projekt tash të këtu në NASA, po. Tjeshtë. Mirë, do të pysë edhe sa mendoni ose, si e shini vetën në të ardhmen, kuptimin që mendoni që të shkoni atje, të punoni për NASA-n, cili do ishte projekti i radhës, ose na tregova edhe pak detaje qysh është e vetën. E di që ju fizikantët s'keni dëshirë të flisni, më shumë keni dëshirë të punoni, po që në intervjistë zakonisht këto janë pyetjet tona. Po, tash në NASA këtu më punu mirë, kom qef unë më shku me tonë drejtë në Evropë, apet tek familja, shoqënia, edhe me punu në, shta, në ESA, në NASA-n e Evropës, si dush, edhe që të punoj aty fikse ma ofër familjes në Evropë aty. Qëllimi ky është, po, që ky është qëllimi janë, sot. Mirë, edhe diçka para se të ndohemi, do është ta me pytë, e përmende, na bë një krasim mes Zvicrës edhe Amerikës në kuptimin e rëndësisë profesionit tënë. Këtu investojnë me tonë tash ma shumë për çka e di për shkencë e për avancim e për inovacion. Këtu Amerika tash qëtë pare ma shumë mund është ma thjesht me pas një karirë, një karirë, më falë, një karirë në shkencë edhe në qëtu senet në asës. E atje në Evropë është përthojnë tash të këllëm se di tash të kom pak përvoj me tonë drejtë, po e di që Evropa është pak ma problem mu me bu një karrierë në shkencë, vetëm shkencë. Mirë, në Kosovë, vini shpesh në Kosovë? Po, se do vitin po shku në Kosovë, shkoj tash për çdo vjet, për çdo vjerë, mundona me shku një po familjen edhe qështu me bu qef pak, po, qështu. Mirë, keni edhe familjarë fizikant që e keni trashëku, apo je kështu i pari familje, si është komenti se një djalë i ri me studiu nga Kosova, më shku në Zvicër shumë i ri me studiu, pastaj më shku në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ky profesion besoj shumë që atje, si që thate dhe ju, ka investime shumë më mdoja, u lumtime shumë më mdoja, si është komenti i familjarëve, i miqve kështu në përgjithësi? Këtu në familje nuk kam, nuk ka fizikant, për shka e di une, kështu që jam i vetëmi, tashtë kom pas të një herë të qef, dhe kom pas lirin me zgjedhë që ka kom pas qef me mësua, kështu që po, i vetëmi jam në familje një herë, tashtë në ashtë të rëshigua t'i shala. Mirë, nuk po dëshirojt mundoj edhe më shumë, po kam dëshirë me t'pyjnë fund qysh e she t'ardhmen ku mendon që do t'a shosh vetën edhe mendon ta sjellësh pse jo ndonjë projekt në Kosovë, të bashkëpunosh, ki bashkëpunim me prit Kosovës që dëshirojnë me ardhë dhe mi ndjek hapat e tu, besoj që je i hapur më ju ndihmu atyre kush dëshiron edhe kush e ka këtë pasion. Po, qysh jam mundem me kontaktu, tash në përmes rjetet sociale, për pytje, qështja, e personal tashtë apet, tashtë po këshyri për me bo një doktoratur, se tashtë jam me master, po këshyri tashtë me bo doktoratur në Evropë, thjeshtë në ESA. Mirë, unë të falenderoj shumë për kohën, ishte shumë knatësi edhe shpresoj shumë që kur vini në Kosovë, të vini këtu në studio, të plasim do shta dhe ma shumë për detaje, po edhe dhe sukseseve të juaja, po edhe shumë shqiptarve dhe trive që vinë edhe atje dhe kanë mundësi që të punojnë edhe cilin gjërat mira për vendin tonë.